Ne do të kemi një gjithë përbashku, të që farë. Tek ne njerëzit të rëfe. Po të të mua vim me të shirë, ndërsa të këtë vim me të mundë. Si të qërë? Lazë. Sa vjetë që i Lazë? Pesë. Banon. Rënë shëtë i të rëndës. Sa ko kjo që e rënë rënë shëtë? Ka, ka. A e di pëse këtu? Jo. Me ke jetë akorë? Me një shëtë të rëndës. Po, si qëmë. Nuk e mba në, po si kur të ta kutërë ju?